Sot është mbyllur kampionati evropian i waterpolos. Në Beograd ndodhi turpi i madh. Shovinizmi serb vazhdon me mendësinë e vjetër. Tifozët serb kanë provokuar Kroacinë, megjithatë momente të shëmtuara u pan pas përfundimit të ndeshjes finale gjatë ceremonisë së ndarjes së medaljeve. Para se tri kombëtaret më të mira të Europës të merrin medalje, u përmendën të gjitha ekipet pjesëmarrëse në turne, përfshirë edhe Kroacinë. Fatkeqësisht, një pjesë e publikut në arenën e Beogradit reagoi ndaj përmendjes së Kroacisë me fishkëllima dhe broaritje negative, duke prishur atmosferën sportive që kishte mbizotruar deri në ato moment. Ky reagim ishte në kontrast të plot me frymën e sportivitetit që kishte shoqëruar turneun deri në fund dhe la një shije të hidhur në ceremoninë përmbyllëse të kampionatit evropian, shkruan media kroate Večernji List. Policia e Kosovës ka zbuluar sërish armë, municione dhe mjete shpërthyese në veri të vendit. Në një shtëpi të braktisur në Zubin Potok, u gjetën armë dhe eksploziv, ndërsa në Zveçan u sekuestruan municion dhe granata dore. Autoritetet thonë se operacionet po vazhdojnë për garantimin e sigurisë dhe parandalimin e aktiviteteve kriminale. Derisa Milovan Drecun është ankuar se Kosova po armatoset. Milazim Maraj thotë se Milovan Drecun po shpërndan gënjeshtra duke kundërshtuar armatosin e Kosovës dhe marrëveshjet e saj të mbrojtjes me Shqipërinë e Kroacinë, ndërsa Serbia vetë vazhdon të armatoset. Ai thekson se propaganda serbe për tërheqje e njohjesh ka dështuar dhe se Kosova ka marrë njohje të reja. Sipas Marajt, Drecun dhe udhëheqja serbe po veprojnë si pjesë e një rrjeti kriminal, duke u ankuar për forcimin e mbrojtjes së Kosovës, ndërkohë që Serbia paraqitet si viktim, por në realitet mbetet burim tensioni dhe armatimi në veri. Milovan Drecun, eksperti për ndërtimin e lajmeve të rreme, lëshoi një gënjeshtër të radhës tani më të njohur për tërë botën. Ai qanë dhe ankohet pse Kosova po armatoset, pse Kosova po forcon mbrojtjen e saj, pse Kosova ka nënshkruar një marrëveshje me Shqipërinë dhe Kroacinë për mbrojtje. Drecun kërkon veton e Rusisë dhe Kinës kundër Kosovës. Gënjeshtra për tërheqjen e njohjeve përfundimtare, sikur përfundoi dhe shpresa e tyre rreme për ndikimin serb për këto tërheqje, madje vazhduan edhe 4 njohje të reja. Por Drecun vazhdon me detyrën që e ka në Serbi, këtë shtet kriminal antinjerëzor. Ai ankohet që nga tani po përfundon mundësia për të sulmuar familjet duarthata shqiptare, bosnjake e kroate, për të vazhduar me masakra të papara në botë, për dhunime seksuale të 10 mijëra grave, për vrasjen e fëmijëve. Kriminali i njohur Vojislav Šešelj deklaron hapta se serbët në luftë kundër fqinjeve të vet kanë ngrënë qebap me mish njeriu. Tani ai përmend me emra pas 3 dekadash për këtë krim shtazor të pashërueshëm në këtë specie nomade në të cilën nuk ndikon shkolla. Nuk ka edukat njerëzore, por vetëm nxitje dhe urrejtje kundër njerëzore të mësuar nga kisha serbe. Këta, deri në vitet 1900, aplikuan Lapoten, akt kriminal për të vrarë baban 60 vjeçar. Ata përmendin me emra madje edhe shtete ku strehohen këta kanibal, por Vulin ta tregon edhe se Belivuk dhe njerëzit e tij që nga ndiku në Serbi, po u fsheka në Beograd. Deri tani, këta kishin marrëveshje të mira, tani duan të luftojnë për disa dekada. Çka quhet kjo përveç shprishje e kriminalëve në Mezvedi? Tani zbulojnë për t'i shitur si lëkurë të pavlerë dhe të tregojnë një si bashkëpunim me SBA dhe BE-n për dënimin e krimit të organizuar. Por a gënjet bota, ata e dinë që në krye të piramidës së këtij rrjeti kriminal janë vetë Vulin dhe Vučić, me rrjetin e tyre mafioz serbo-rus. Drecun e quan të palishme armatosjen e Kosovës dhe kritikon madje Vučićin, ju dërgon not proteste shteteve që i shesin Kosovës armë. Armatosjen e Kosovës e sheh si rrezik për Serbinë. Në të njëjtën kohë vazhdon me armatosje dhe grumbullimin e armëve në veri të Kosovës, shpjegon Maraj. Moteja i thotë se Serbia po vazhdon destabilizimin e Kosovës përmes armatimit ilegal dhe nxitjes së sulmeve ndaj shqiptarëve, duke përmendur zbulimin e armëve në Jagnic. Ai akuzon Beogradin se po dërgon kriminal në luftën e Ukrainës me synim përdorimin e tyre më vonë kundër Kosovës, Bosnjës dhe Kroacisë. Më së largu, dje policia e Kosovës zbuloi armatim në një fshat të vogël në Jagnic, kërcënon në vazhdimsi dhe motivon kriminalët serbë për të sulmuar shqiptarët në Kosovë. Ai ka dërguar një numër të madh të kriminalëve në ushtrinë ruse me një marrëveshje që sa të përfundojë lufta në Ukrainë, ta ndihmojë Serbinë në okupimin e Kosovës, Bosnjës dhe Kroacisë
kështu që do të realizojë Serbinë e Madhe dhe botën ruse. Në Preshev, Bujanoc dhe Medvegjë vazhdon pasivizimi administrativ i vendbanimeve të shqiptarëve. Këta qytetarë shqiptarë nxirren jashtë ligjit serb, humbin pasuritë e tyre, shtëpi, të drejtat në pensione, të drejtat sociale. Kryetari i Bashkisë së Preshevës u thirr në gjyq për shkak të përdorimit të flamurit shqiptar për fest. Këto masa përbëjnë gjenocid të heshtur serb ndaj shqiptarëve në trojet e tyre, që i zotrojnë nga krijimi i botës njerëzore. Ky gjenocid po vazhdon që nga viti 1800 deri sot, me përkrahjen e Rusisë dhe Kinës, dikur edhe Turqisë. Ndërkaq në Kosovë motivon për rebelim serbët e kur ata nuk pranojnë i kidnapon, plagos dhe i lë të paaft për tërë jetën dhe kërcënon në forma të ndryshme. Drecun nuk është serb, është shka, do të thotë shqiptar ortodoks i asimiluar nga vranja. Ky, përveç që e ka humbur rrugën e vet, ka frikë nga origjina e tij dhe tani pretendon të bëhet mos serb se serbi në të kundërt do të ndëshkohet si shqiptar, përfundon ai për Bota Sot.